Pa fitu LDK-ja, s'ka shansa. Me balotazh, pa balotazh, qysh të ka mundësi i, i bëj. Se për LDK-n jam, du me konë për LDK-n, se prej që konë Ra, e, Ibrahim Rugova, unë e kom votu për to. Përshëndetje miq të emisionit 05, edhe sonte jemi në qytetin e Podujevës. Jemi këtu për pyetjen, kush duhet t'i fitojë zgjedhjet e 12 tetorit? Ta shohim se si përgjigjen qytetarët e kësaj komune. Ja. Urna? LDK-ja. Pse LDK-ja? Se për LDK-n jam, du me konë për LDK-n, se prej që konë Ra, e, Ibrahim Rugova, unë e kom votu për to. Edhe vazhdon, do me thonë, me votu prapë Po, për LDK-n. po, për LDK. Mendon që do t'i fitoni zgjedhjet e 12 tetorit? E, po, Pa balotazh, me balotazh apo si? me balotazh, pa balotazh, qysh të ka mundësi i, i bëj. Di qysh keni me fitu? Po, pa fitu LDK-ja, s'ka shansa. Faleminderit shumë, përshëndes, kalo mirë. Faleminderit, kalo.